Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në Sekrete Vipash. Tashmë si çdo ditë në këtë rubrik ndjekim së bashku lajmet më të komentuara në rrjetin social. E nisim pa diskutim me shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP Albania 3, e duket se Bardhi ka treguar një histori nga jeta e tij në moshën 3 vjeçare, teksa janë futur në Bodrum së bashku me familjen pasi ka qenë një periudhë e vështirë kur Kosova ka qenë në luftë. Ai ka rrëfyer se një histori e cila në fakt u ngatrua sikur ajo zonjë që kishte humbur jetën ishte nëna e tij dhe në këtë histori ka treguar dhe për jetimin e dhimbshëm. E ndjekim në këtë material të përgatitur. Artisti nga Kosova Bardhi ka ndarë në Big Brother VIP Kosova një histori të dhimbshme nga e kaluara, ku përpaku mbi jetën dhe familjen e tij në luftë në Kosovë. Siç tregon ai, ishte vetëm 3 vjeç kur Bodrumi kusrehoi me familjen dhe të afërmit, u sulmua me granata, por fatmirësisht arritën të shpëtonin. Më i dhimbshëm ka qenë momenti kur dëgjoi në radio se ishte vrarë një grua me emrin e nënës së tij. Ne kemi qëndruar në një Bodrum disa veta. U granatuar shtëpia kur ne ishim duke ndenjur dhe na shpëtoi Zoti. Helikopterët kur kalonin isha 3 vjeç e gjysmë. U lëshua një lajm në radio që lajmëron vdekjen e nënës time me 2 fëmijët, mua dhe motrën. Aty vdiq një grua me të njëjtin emër që ka pasur 2 fëmijë tek ai fshat, rrëfeu ai.